Cili për këtyre dy, zgjedhni dy personalitete që... A mundëm me të regu dhe arsyen, apo se... Po, qësh jo? Unë e kam një ndjesi që me gjithat Kosova du të më mësu pak mi kry mandate dhe rinë fund. Ok. Mas pare. Kuptova që se në pun të mje përdojmë. Jo, jo. Ok. Jo, lem ta kry. U kry. Për shkak që po, është bo pak fështir me fillu mi kërku edhe logari partive politike, kur po ndronë pushtetet në vazhdimësi, sepse për shambull procesi vetingut ka qenë në programin e LDK-s. Edhe tash unë nuk mundë me folë pëse se ka bo LDK-a vetingur, LDK-a nuk i ka pas kur 50%. Janë disa arsye pëse për logarithanje është mirë për fundimi mandatit. Por, kur të sënohet vetë shtetësia, kur të sënohen aliancat jetike, mandi dalim tema tjera, dhe unë më spari këtu do të bëja një përzgjedhje, por ju karshi qeveri, sa karshi një farë konsistence me pranu, me i thonë edhe atos që të kushtojnë politikisht. Thuj. Është Lumiri, Abdizhiko. Por që ata kime fitu ti gjithë se... Pipagun politikisht. Tash po. Lumiri maj mirë i pikëtina. Tash është ideja kështo. Në këto dy vite, nëse ka diçka që e kam kuptu, është që një prej dalimeve kryesore në kuvend, është pikrisht kjo, me dalë me thënë diçka që të bën kliks në Facebook, është materiali mirë për TikTok, edhe të shërben me kriju mas vëtuse, është qenë ka shumë e letë. Të me thënë, po duket, me bo shumë në kuvend, është shumë letë. Me dalë, me kërku byrove, tengë, trost, kapje drejtsis, shkapje drejtsis, shkapje të institucioneve publike, jo sërbis për gjithë gjë, kjo, do thotë, unë mundëm sot me bo një fjalim i cili aplaudohet njërë unanime, potencialisht për një masë te për të madhe, po që nuk ka të vërtet heqë brenda saj. Do më thënë qëta, kjo është populizmi që e përdojnë. Dhe brenda saj, po, fatkecisht, kështu duket populizmi. Dëshira dhe mundësia në politikë janë dy gjëra krejtësisht ndryshme, po jo vetëm në punë të brendshme, po edhe në punë të jashtme, dhe nuk mundën mos me vlerësu. Zotrin Abdizhiku, për faktin që në procesë shumë të vështira, kur nuk po është hiqë e konvenushme, po e thotë vërtetën. Dhe mendoj që kjo është atribut që duhemi me shmu në politikë, e di që ka shumë njerës që mund të kërkojnë qëndrime pak të ndryshme prej nesh, po kjo është prapë në fundit të saj që po them flaj rehat, dhe në momentin kur ti e din që po e thua vetëm atë që është e bëshme dhe ma e mira, ti e rahat në gjëmë. Ti mëndën që kë Abdizhiku u dhesh ma mirë se sa Albini Kosovën. A i vjetë shtu? Unë po mendoj fix këtë që e thash. Zotri Abdizhiku nuk duket as pak si individ i cili thot diçka vetëm sa për thënë për mas vëtuse. Do me thonë, jo vetëm Zotri Abdizhiku, LDK janë frymën si është ndërtu, dhe tash që po e shoh për brenda dhe po mbjen edhe me diskutu shumë të e për me aktër të saj, dhe ka momente që i pys disa për aktërve tash pra, po them s'po flasë me emra, i pys pse nuk pi të regoni këto sende për publikun. Për kalkulojnë? Jo, jo. Pse për kalkulojnë? Pse s'pi thuni? Jo, jo. Pse s'pi atë regoni publiku disa sande? Shka për shabat, hajt, dishka shakini ti që... Tregoma për tash në dëzhe për dizin dhe rekon. Edhe ka një repis pse nuk pi atë regoni publiku disa tema që publiku me kuptu që në momentet saktu me keni pas mirë, do me thonë, kjo është ideja. E kuptova. Edhe përgjigja është gjithmona jo. Nga njëherë, vendosin mos me thënë sendet që duke që munden me rujt harmonin politike dhe sidomos, rolin tonë negociator karshi Serbisë. Në më thonë, kini ti dishka që s'pëdo me në thonë që sësh për më thonë. Po.